Zdaj pa njih to štiri. Njih pa so depozitorno banke šuman pre te vjetni gledes. Njeni normal je torej te interesi, nečo se interesi prvi vid, ešte, dy bije te ti gledes. Mi na teren zdjeli to štiri. Këtë shumën që depoziton ky person në banke, e quajmë kapital dhe i shënojmë me ke. Pra, në është dhe në që keja, kapitali, është 80.000 lekë. Me që banka e përdor këtë kapital për një vit, ajo paguar një shumë prej 2.800 lekë në vit, do me thëmë që e quajtë interes. Dhe interesi në rastin tonë është i barabartë me 2.800 lekë. Koha për të cilën është caktuar ky interesi quhet periodë. Në rastin tonë perioda është një vit. Dhe i shënojë zakonisht me të zero. Atëre të zero e në barës me një vit. Kërkohet norma e interesit me të cilën punon kjo banke, e cila shënohet zakonisht me rë. Dhe rë e në barës me pikë. Mund ashtë në remedhe me ndoj shkroj tjetë. Atëre, dhe që interesi është në përpjesim të drejtë me kapitalin që vendoset në banke dhe me kohën. Atëre, e barës k, erë të zero, erë këtë normën e interesit, tja një kosisht është edhe një koeficient për pjesë të shmërije, erë dhe, për mbi 100. Në vendoset 100, mas i reja matet në përqindje. Atëre, bëjmë zvënsimet dhe që këtu gjejmë rrë, ose mund t'i gjejmë në rënë, do më të nga kjo formule, mund t'i gjejmë një formule për rënë. Shumëzojmë me 100 dhe del rëja dhe 100 i për mbi k her të 0. Pra nga kjo formule, ne mund dalim të kjo formule. Të një bëjmë zësimet. Dhe gjejmë rë baras. 100 shumëzim. Një ne kemi 2.800 përmi kapitali 80.000 e rrë një vit. Dojnë, dojnë thjeshti 2.0 këtu. 2.0 edhe këtu. 2.0 me këto, e mbetet të reja barës. 28 për mbi 8. 8 e njëtë këtu 8, 28 mbi 8. Mund të bëjmë pjestimin direkt, ose mund të bëjmë edhe njerë një thjeshtim, po të thjeshtojmë me 4, kjo del 7, kjo del 2, dhe një pjestojmë 7 pjestim për 2, dhe një lëreja balas 3.5. 3.5% me qenë se e kishim thamë në bitë batet në përqinë një kjo normë interes. Njërë ka që pra në lidi me këto ushtrimë.